Sa pull-ups i bën ti kështu pa nol? 50. 50. Pa nol, a mo Lartë në të shku pa E qysh ke qaj që e përshë me najtë një dorë, opa. A më së bëthuje, nuk, nuk di calisthenics e sa. Super, Allah. Që kjo është? Njëzet, dy njëzet, 100, 120 kila. Toni, na ka kallzu që në gjendje me po vullneti njerit, e na me qka që po japim fund. Jena ardhë apet me një epizod Toni Trains e sot kena vendos me bu calisthenics. Të kqyrim qysh po shkojnë kontrolla e trupit kundër kontrollës peshave. Sot Toni e ka gjithoni Toni. Përshëndetje. Qa ke bo? Qysh je? Që? A je mirë? Që, përshëndetje. Unë jem Toni, vin nga Zvicra, i morë me promovue me Tonin tjetër, e, pej calisthenics-it, në bodybuilding, që, që shkon, si është e vështirë. Të kqyrim qysh po shkojnë. E, për këtë njerëz që e din që ka calisthenics-i, që kjo, do më thënë, është ushtrimi ma, ma i famshëm. Po. Dyqysh, mu më doket shumë interesant me, me, me qu vetën Janë, naje. pej, janë ndër pej ma të mirëve, muscle up, është. Por e, tani të regoj si të bëhet muscle up e, e, për Unë edhe në pull up shkoj, muscle up nuk kom bo kurrë. S'ka lidhje, është ma shumë me swing, Okej. tani të regoj. Një kontrol të dole. Po. S'ka lidhje, s'ka lidhje, s'ka lidhje. Gishtin, A? gishtin për funi. Qto? Bravo. A mo e bën, jepi shumë me këmbë. S'pa... Oh! Me kom ja ma shumë. Me këmbë, po. Provo me njënë që që bëj që unë. Qëtë me një, a? Po, e, cilën e ki ma të fortë në këmbë. Po djathta jam. Okej. Oh. yes. S'kom... e, Si më nxi. Jo, se nuk është me ditë. Veç duhet me mësu teknikën. Teknika arun rol shumë. Qërë. Veç teknika është ma shumë rrymë, ma shumë pyetje. Qa teknika, të që 100 kila është. A do me mësu uh, handstandin? Tregoj bash, sakt. Hajde. Që në këtu Hajde të alesa. kqyrim. Sa pull-ups i bën ti kështu pa nol? 50. 50. Pa nol, a mo Lartë ki në të shku pa bësh. brylet shumë drejt, kur që është nalt, kur që është nalt, s'ka lidhje. Shumë drejt? Kur që është nalt e bën drejt. Okej. Mësoj, s'është problem. Edhe një herë. Okej. Bravo. Që jetë e mojtë ma shumë peshën këtu, ha? S'është ku me ditë naj sen e thjesht është. Ku të vish, E qysh ke qaj që e përshë me najtë një dorë, opa. Më za ma keq. ti pull-upsin e bën, s'ke ki problem. Ha? Pull-ups Po, mëre? Bën. Po, po. Okej, du me të po, qysh. Super. Okej, shumë e ki pozicionin e mirë për muscle up. Dhe në fund, dhe në fund je. Super. Se shumica, Jo, po... Ke kallaj, qysh me shku të isha të shumica, naj, kallë. shumica qëtu. Ja, mes. Kupton? Shumica e bojnë dhe qëtu, që. Kjo s'është muscle up, kësi pull ups. Kupton? Apo super. 1, 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Aj! Ha! Kjo që ndryshmëri. Shumë është i lehtë, ëh. Bravo, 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 bravo. Ha. Super. Super, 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 super. Bravo. A më së bëthuje, nuk, nuk di calisthenics e sa. Super, Allah. Okej, super. Tani tregoj që është e, niveli e chin-upit me dal muscle up to handstand. Pe chin up, muscle up to handstand. Leveli i 13 është. E që shumë rrinë një njeri me orë dhe që të? Mas pari dush me bo shumë pull up, shumë dips, gevisht kile. Okej. Në bark, Aha. muscle up, pull ups, dips, chin ups, e në handstand paralel normale. Po të po thonë që të janë ushtrimet kryesore. Bravo. Handstand normale, vjen tani piktujt. Nuk vjen qaq nalt, vjen pozit më të vogël, pekrit. Se vrau. Okej. Unë e di shumë rati të kush nuk din. Po. Dhe qëtu pozitën me pas, tamam është për mos më qu shumë. Pekri me kon tamam qëtu. Aha, aha. Tani janë një spiq qëtujt, ma nalt. Tani edhe ma nalt, tamam janë Oh, dhe... seriozisht. Uuu. Veç kur kthehesh, ktheu apet se mos i lësho duart, ë? Se i rjep duart. Bravo. Bravo. Se unë e hungra forën. Që kjo workout me tonin, na ka lënë me kuptu që kur gjë nuk bëjmë ja nis ushtrimeve. Do hekra, s'kleka. Okej, tani du me tregue një ushtrim dipsit që është e pamundur mu bo, impossible dips quhet. Peshën tonë mas pari dush me me bo change, me rikthye në peshë teme. Për shembull dush me u hek mas pari, muskuj që i ki të mëdha janë tepër për calisthenics. Krejt dush 98. Po bëj ka calisthenics për mu. Se pesha e shumtë nuk të lën me bo kësi sene se të bllokon. Po, po, Unë shumë e i kam kuptueshme. 63 kg. 63? Po. Unë i kam 98. Dyfishin. po. Normal është pak ma problem. E për calisthenic dush me kon e, pik e belit këtu dush me kon i vdekt. Që, Po, po, qa po, quhet po. i vdekt dush nuk me pos as një kilogram më shumë. Se kjo ta mundëson me nejt qysh rri unë. E pik Shumë e tujt, kuptueshme. du me kon i lidh, pa, pa, e, Shumë e kuptueshme. se ki problem, këtu ushtro çka dush, në calisthenic se ki, ama poshtë nuk bën më ushtru kom. Që kjo është? Që mu? Që kjo është? Ja, halal, Faleminderit shumë. halal. E msheli, e Prandaj- msheli, mi, s'met më kur gjë. Prandaj unë shumë i lehtë, a kupton? Muj me bo çka dush, jam. A kupton? Po, e dej ku shkon vullneti njeri, thave. A të kam prish duhet hiq? Ha? Të presh, ta i kanë gjellë, babush. Po një body- bodybuildist eh, nuk e një ka fare. Po... Këna, nuk na tregoj që u kon futbollist për para. Në fund na tregoj. Clean. Qa me thonë më shumë? Aha. Okay. Mirë. Të bi bëjnë 7 dhe të bëjnë e një. 20, 2, 20, 100, 120 kila. Tani, po... Shumë shtë me shu vetën. Edhe unë më mi quë. E bëj një challenge baggy bitch. Jo, ma shumë kesh. Baggy bitch e 3 handstand. Ma shumë kesh, që du të më konë A më shumë po ka dhe që s'po di i konë, janë 140, 150 i konë. Shumë o vëllai. A mund është qëtu? Po mëre, Toni na ka kallzu qa në gjendje me po vullneti njerit, e na me qka që po japim fund.